Në këtë detyrë kërkohet të shkruhet barazimi i reaksionit nëse me djegjen e plotë 7.2 gramë të një alkani formohen 10.8 gram ujë. Ne e dim se formula përgjithshme e alkaneve është Cn H2n plus 2. Pra, një alkani që fardoshim kur digjet plotësisht në pranit të oksigenit, do të fitohet dioksidi i karbonit dhe uji. Ne në njërin nga video incizimet e më hershëm, kemi pasë si nxirret formula gjithësisht e reakcioni përgjithshëm për djegjen e plotë të alkaneve. Barazojmë, në anën e majt kemi N atome karbon, në anën e djathtë kemi vetëm 1, pa tjetër vendosim këtu një N, 2N plus 2 kemi atome hidrogen në anën e majt, në anën e djathtë kemi vetëm 2, atëherë do të shkruajmë këtu një N plus 1, 2 herë N, 2N, plus 2 herë 1, 2. Oksigen kemi 2N, në anën e djathtë plus n plus 1 herë 1 kemi n plus 1. Pra kemi 2n plus n kemi 3n plus 1 atome oksigen në anën e djathtë, ndërsa në anën e majtë kemi 2, pa tjetër këtu duhet marrim 3n plus 1 thuje për 2, sepse ky dyshi i oksigenit pjesëtohet me këtë dhe mbesin 3n plus 1, 3n plus 1, pra atomet e karbonit hidrogenit dhe të oksigenit janë të barabarta në të dy anët. Tani 10.8 gram ujë do t'i shndrojmë në mole. Dim se raporti në mes masës dhe masës molare të substancës paraqet pra molin dhe kemi masën 10.8 gram të dhënë në detyrë dhe masa molare ujit është 18 gram të dhe për mol dhe në është e barabart me 0.6. Tani nga barazimi përgjithshëm kemi se prej 1 mol alkan do të fitohen n plus 1 mole uj dhe nga x mole të alkanit do të fitohen 0.6 mole uj dhe nga kjo rrëse x-i është e barabart me 0.6 herë 1 thuj për n plus 1. Pra 0.6 herë 1 është 0.6 thuj për n plus 1. Në bazë të formulës përgjithshme të alkaneve Cn H2n plus 2 kemi masa atomike relative karbonit është 12, mund të shkruajmë 12 n plus 2n, masa atomike relative hidrogenit është 1, kemi plus 2n plus 2, ose 12n plus 2n, 14n plus 2. Tani shkruajmë edhe njëherë raportin në mes masës dhe masës molare. Nga kjo nxjerrim vetëm masën e alkanit, që është e barabart me molet herë masa molare. Kjo është e barabart me tutje. Kemi nxjerr se masa e alkanit të dhe në fillim të detyrës është 7.2 gram. Numri moleve kemi logarit dhe është 0.6 pjesëtu për n plus 1. Herë masa molare është 14 n plus 2. E riregullojmë këtë shprehje, nxjerrmi kështu 7.2 pjesëtu për 0.6, që është e barabart me, këtu kam bëj tani 1, herë kjo shprehje është vetë kjo shprehje, 14 n plus 2 pjesëtu për n plus 1. 7.2 pjesëtu për 0.6 është 12, është e barabart me 14 n plus 2 n plus 1. E riregullojmë pak matematikisht këtë shprehje dhe mund të shkruajmë 12 herë n plus 1 barabart me 14 n plus 2. Kjo është e barabart me tutje me 12 n plus 12 barabart me 14 n plus 2. I riregulloj matematikisht,
edhe këtu në del se kemi, pra kemi rregullu pak shpejt, po besoj që e kuptoni se si ka ardhur te kjo. Dhe nga kjo rrjedhë se vetëm në është e barabart me 5. Pra, tani te formula e përgjithshme do të zaavancojmë për n barabart me 5 dhe do të fitojmë C5, pra fjala është për pentanin, C5, 2 re 50, 2 re 12, plus 3 re 5, 15, plus 1, 16, pjesë 2 për 2, 8, O2, përfitohet 5, CO2, plus 5 plus 1, 6, H2O. Pra, në këtë mënyrë, kemi shkruar reakcionin përfundimtar të djegjes së plot të komponimit të kërkuar në detyrë.